Fundjava ka populluar si asnjëherë tjetër plazhet e vendit që prej fillimit të këtij sezoni veror. Ujrat e Adriatikut dhe Jonit duket se kanë qenë shpëtimi vetëm nga temperaturat e larta të shfaqura ditët e fundit në të gjithë vendin. Bregdeti Durrësit ka pasur një fluks të madh pushuesish, kryesisht nga kryeqyteti, të cilët përveç vapës së metropolit janë munduar të shmangen ritmin të përditshëm të punës dhe stresit në Tiranë. Uji është pak si ftohtë, fryen një herë, po i mirë, i pastër. Sepse jam shumë afër këtit, nuk isha kohë për shkuar diku tjetër, jo që mbulqen, s'ka absolutisht asnjë gjë. Shumë i pastër, ngrohtë, ndihemi mirë. Të shumë kanë qenë edhe pushuesit në bregdetin e Vlorës. Ashtu si verën e kaluar, ata që janë drejtuar bregdetit kanë marrë me vete të gjitha aksesorët e nevojshëm për një stint të nxehtë dhe me temperatura të larta. Por ka edhe nga ata që nuk kanë mundësi të shkojnë në det për të kaluar fundjavën. Dhjetra qytetarë të Elbasanit kanë zgjedhur ujrat e lumit shkumbin për të freskuar pavarësisht terrenit jo dhe aq të përshtatshëm. Me gjithë rrezikun që bartin lumenjtë dhe liçenet, duket se shumë do të jenë ata që edhe këtë verë do të bëhen vizitorë të plazheve të pazakonta në pamundësi për të shijuar bregdetin e vendit.